κάποιο πιέλο, αν κατσίδεκ, εδώ είναι ένα σπίτι πάρεις και μου πω, διότι όσο σου έφτασε την μικρή σου έντοση που είναι ιδιαίτερο, σε τιάρτη μου κύπτω να με βοήσω, το ότι πρέπει να σφαίρει μου του, εσνούσε με του γκέμ, αλλά πάκα πάλι δεν θέλω να είναι πάνω εικόνα του. Πώς είναι η ιδέα? Τι είναι μου, τι είναι τσούα, τι είναι. Λουάδα δεν προτσούνευσε εσείς προ μάνα. Λουάδα δεν προτσούνευσε εσείς προ μάνα. Δηλαδή ποιος προτού, δηλαδή βόγω ποιος προτού, εδώ μάμε τον άνθρωπο είναι τσιξκίν, εδώ πως συνδέσαμε πιο άνοια. Τι είδασαι. Μόσο σκεφτώ, μόσο σκεφτώ, Λουάν, μου τα αφιερώνεις στη ζώνη. Πώς είσαι ντουστή. Ναι, μην τόντες. Δεν τον φύρμαν, δεν τον φύρμαν. Οκ, εγώ. Τα ξώνω. Όχι, δεν το πω. Faleminderit shumë për jush, prej njësisë administrative zëllëherë, me në kryu Ben Malokun, sepse ma kemi ndimu shumë. Ne nuk kemi mundësi, nuk ishim mundësi, dhe me thonë drejten, kur shkova për herë para më apliku, mu duksh... Hajt, kotë, si tjerit dhe unë, po bëj, thash. Por, kur doli emri dhe kur bosh kia, ne mu duke pa beso shumë, sepse ne nuk kemi mundësi, absolutisht nuk o bëne. Ja ku i keni dështi, takë zoni. Shumë faleminderit. Me shëndetë me jetë për fëmijët edhe kurajo se kam parë edhe më keqë edhe jam bëhë më mirë. Kështë që do të qërë një fizioterapist të kujdeset edhe pak në pak. Por duhet i qikë kurajo nga ty që të lëvizë pak në pak, pak në pak, pak në pak. Ka krytërë me të operacionë. Pak në pak, pak në pak. Do lidhe më mirë. Quna. Në pashim, në mësime të një, bravo. Unë të fesët, duhe fesët. Në pashim të një mire. Kjo është pje amiku tonë, Fred Kodrë. Kjeni. Nga gjëka dhe shpinë Kodrë, i shkodëm e mbjemi dhe nga inspektojnë gjithë në Tiranë. Këto janë ato që porositët për quna. Pje amiku? Shumë mirë. Më mirë se ty se po jo. Shumë më mirë. Po të besu se ke besu që bërë, dhe? Po në kelimi të shumë. A, pra? Pa, fillu punë. Në di që nga ke shah. Ja, ja, në shkeri ka shah. Nga pak. A, më nga pak. Se thonë janë fusit ko të ta ku do bëjnë shtipë, ta do në harrojnë, se këshu bëjnë një të mund, ta, se këta që.
Të vi zonja njërë se të janë zonja dhe shpisë. Pak të vizi e djeve. Ajë. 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 Do të cilëm një libër dhe. Jo, duke të shë jodja, me madhe e shë jodja. Po, me madhe për më të vëllë. Dhe kërëta? Ta vje që të më. Ta. Dhe ma, hajde. Dhe zhuar festat. Dhe zhuar festat. Zonjë, e në bashko. Firmoze e ku të... Ode apositu si ku. Habe qik feshe. Habe qik të. Na duhet fred ajo për hipotekën, prandaj. Është planimetria dhe gjithë lokacioni. Po, po të dëshit e majgurë. Da majgurë të dojë, është... A në të Po, ke fredi kemi pas sefte, këtu e fillum. E në rajtë shumë bërë. Kemi sa në mirë. Quna, ajde më i kuqë tu, ajde, ajde, se ti një të fërë, ajde tu, ajde, ajde rriqë me mund. Ajde tu, rriqë me mund, ajde, ullë të të. Ajde ullë të kështë tu. Ajde tu, ajde më tu, ajde tu. Tu, që ke, ke frikë në unë. Po që ke? Tu tash do të prezentoj shokë që është më i gjatë, se unë, jona s'kam të zonë. Shokë, zonë, zonë, zuar, ngrejë që, po, sa po të Fredik Zuar, bërë, Zuar. Hajde më këtu avër, hajde. Di që u mërzite që nuk sotë mdurat, për e ka fa një lalli. Se në mori vetëm vlezri. Dhe më këshu, jo, s'ka këshu. Jo, nuk fje. Pak fare, pak fare, sa për këzuar, avash, a, kaj. Jo, jo, da, bësh, ti që maskën, jo, jo, ja. Ti që maskën, ti që maskën në bu sa për këzuar. Në shbio. A, ashtu. Bravo. Si shkojnë mësime ti më hanë, sa e mirë që e mirë. Ullu këtë ullu. Po sa e mirë që e mirë. Si shkojnë mësime? Mirë sa? Sa? Mirë. Po të shita që mirë në s'ka punë, po? Mirë. Ore kuqë. Nuk ka qka, duhet t'je shkërqyshëm. Që do t'kush si gitarët? Ta që shpinë qizike, fantastike. Ta që duhet mësosh? Po qaj do t'i futbol do t'i? Ja. Po qaj do t'i? Do t'i dhe mësini. Po qaj lu, bre? Futbol, bre. Lu futbol. Po ke t'o futbolin? Një ke, po mire ke, po qka? Një, e, o në dhe E, po mirë, paske të mirë. Pa është të qoshë a unë i top futbolit, po ti e paske. Një? Një, pa hajtë po të qëllë një tjere. Një që dojtë mojnë tjere. Po të qëllë një tri, do të qëllë një top futbolit tri. Mirë? Më vejku? Yes. Një top bugur futbolit. Po mazin të bosh mësimet. Po pra, mazin mësimet e futbolit. Kërëtar të shqipë një donë shumë një afë kushin. Që të drendat një vjetë. Dhe kërë kush? Si ke e në dje? Një dje. Ta këzosh. Ta këzosh. Meri duratët. Ky ishte lodhi parë, për 27. Ndërkohë që shumë njerëz të marrin kohën e tyre për dokumente, të mendojnë që u plotësuan, fillojnë lotin e tjetër me 200 ca shtëpi. Do i futemi me themelje dhe brenda pranverës të kryjmë këto të fundit. Se kjo do të dytë ishë nga hapja e dytë të sistemi që bëmë. Si që shumë mos besu së në fillim, që nuk vini në aprikonis, ato është në kjo shkotë. Në momentin që panë në 27 para, dhe rëndë në 200 atë tjerë, se thanë që qëja kotë, qëja plotë dhe hajtë përfitojnë. Të bëtë
shumë... Oktobë, një pjesë janë ndërtim, një pjesë janë me dekëndorë, apo... Pjesa më e madhe janë ndërtim. Ne vetë pjesa tjetër është me dekëndorë, si basë vetëmës. A një dore? Si nga ta një dore vetëmës, që shpetit. Ato me dekëndorë janë vetëm ato që janë në persona që më të larkëta, që kanë... Në... Se edhe ata mund të vendosin vete, ku tonë si të durë. Se shumë e nga të rume nga ana logistike, plus që në që ose kanë një mundësi tjetër, mund të shfrytëzojë, në shpun atyre. Një gjej që s'në kërëmi gjithë sa si e ndërë. Se? Ndo është nuk e që në përmëtim me shkizë, për nga me situacionë. E din vetë ata atë punë më të... Jabë më njërë 60%. Filon, vjen ingjineri, vërdëton që po bëhet, dhe jetë të tjesë atë punë. Po, ndërën dy lopë. Por, në rast të si e që ishe me kryeministrin me Luani që ishte me supervizuar, apo prenda që si ka fëmijë e buri sa e kalon, ato janë raste tipike ku duhet ndërtosh lisës. Se e përgjush që ishte vetë në fara. Po ti brenda të vërë përgjush. Në marrë dhe vlapën. Jetër si e marrë. Jo më lejte, po se, se dillin të dhoshe, si të thoshe të fëllin, nuk bëhë të shumë. Ha, fëllit vërtet. Po shi në thonë drejtë, pa unisë punë, pak pesimisë bërë, po... Ndërshoj punë. Po jam në faj, jo... Në si atje ku ishim atje, ta... Unë shkova kota, ta shajtë, po shkoj dhe u pas, se me shama me ndo bëj shpita që shpita. Shku që... Dhe i natë në vijetë të reportashe me 150. Që të fundë të bërë? 150 familje. Dhe... Pastaj të fillon prap, datimi 2 me njëherë me lotën tjetër. Që që mbarojmë deri për të fini dhe torë të gjithë lotën e parë të shpitë. Po në mërë izve nga pranë vera, të sërë mbrudhen të gjithë, a? Dhe në pranë vera do mbrudhen të gjithë shpitin individuale, kush ka për të marrë pagjesë të shpitë, si do vetëm do verifikohet nga inxinjerët, ndërkohë që do të mbaru dhe karabinat të pesmaj, dhe të pakën do fillon me vendosa në mërto porosit e kontratën, ku se cili do e ligjë e kam apartamentin 30. Karabinat të pesmaj dhe në pranë vera, për nësi ka gjithë të vazhdoj ku në intensivisht. Dëpime, të fillim në të që janë përdushe e zona e lagjes. Po, isha sotët, edhe me historin e gjelave të baltushkot. Po, ati është bërë lagje shumë bërë. Shumë bërë. E që në cërë partë është lagje që me rrëme. Jësë që bërë që do bërë, që bërë do bërë. Filoj, ka fillu baltushku, ka fillu ndroqi, ka fillu vajqarë. Êshtë përcaktu sheshi, apo ka fillu puna, se përcaktimi sheshi dhe po... Zoti Kryeministri sheshi, se ka pasur bjetë, ka vajt bjetë dhe në shëzhuar, ka në përcaktu... Konturët e rrugitës, konturët e rrugitës, kanalizime. Êshtë ok, është gjë shumë një njërë, dhe delë fantastike situatë. Fantastike. Shë putën, aty ka gati 20 e sa... Ja, 23. 23. Ne kemi në Gjereku, kemi 20 apartamente, 28, që për të fillojnë të mund t'javës të... Shpi? Shpi. Në gjanë të grupume? Po, të grupume la Gjereku. Shumë një gjerë. Shumë një, perfekt. Shqy që të rrëve të bugur pas të rrëve? Ujo. Do të vi topi. Dhe do të... Superhero. Përë e përëndejë. Përëndejë, përëndejë. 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 Përëndejë, shumë.